Po s'ka ti vendos për gjoktonin e burrit oj ti fisnike. Jo, vendos platori vetë. Ai vetë, a? Po. Çka ka thonë ai? Nuk Apo të Ka pëlqen për thonë, re? s'ka thonë, nuk kry për hajtë klub. Hiq! Për hajtë klub, po e thonë. E ka ka rrës këtë se Atje, atje, kaloshin atje, e këna lonë aty. Për hajtë shike, edhe. Arba. Jo, kallashin po sakicën. S'ka po vendoset këtu unë kurkun. Ta i, ne s'ko për hajtë e bëj. Ha? Kishin pas hetë që ka gjallyet me qikin temo në kursë, kisha pas dit, e sa derdhëm këtu, Miria tha po, tha vetë gjoli, gjolin e kish vetë, gjoli vetë kish thonë ai non viç, ama jopin, Po? se unë e marr. Ani aja Për mat. Po, për hajtë. Hajde për hajr na ku. Që kjo s'ka e mirë e Po, keq, pa që ta kjo... marrë dërë. Qërëm me. Aj, gjemëri, aj, kom ri pika të rohë, se kom thonë që ja Po, dalë. Ti ti një bakshish ma. Kismet ta jopi, për të qira Ka dole se shpi. Naim, njerëzit faleminderit të shumë, morën bo, faleminderit juve. Inshallah, nimi e shimi për të mirë. Jo, mo po këm si ti lapit këtu të kosh mos Ky vetis. tu ka ka po të kallzoj me helen për orë. Faleminderit edhe prej juve. A je knocin që kem? Po, e sha stres. Për me? Vesh bo, boza se veç ose ku mi lëshu që po. S'ka bëjnë. Kë të emocionuat. A ban me fol tash veç një sekond. A ban me fol. Umre? A ban me Ve fol. tash mas ju kry Tash po. kanë mja nis me shkru portalet Reja e Miris. Ani shka? Tani u feju djali i Miris. Ani sa bëhet e famshme edhe Miria, Po dale edhe për Miris. të herë. Tani po bëhet gati dasmja e djalit Miris. Po. Tani u bë gati dasmja e djalit Miris. Tani u kry dasmja. Tani Kanagjeshi. Tani kanagjeshi i res Miris. Tani edhe një vjet tjetër kanë me shty shtatzon reja e Miris. Tani lindi reja e Miris. Një 8 vjet Jo, karrierë jo, i para sigur. se me di.